Në 4 vjet, mazhoranca e djathtë ka dhënë për dëm shpërblimin e ishte për ndjekurve politik më shumë se 100 milion dolar. Ndërsa e lidh këtë me situatën buxhetore të shtetit, kreu i Institutit për ndjekurve politik, Simon Miraka, thotë se Partia Demokratike në vazhdimsi ka mbështetur me projekt ligje të posaçme dëm shpërblimin e ishte për ndjekurve. Ai i thotë se pavarësisht se në qeveri vjen e majta në shtator, ka detyrimin ligjor që deri në vitin 2017 të dëm shpërblej ishte për ndjekurit politik. Ky është një borx që shteti ka kësaj kategorie dhe ligji e imponon, thot Mirakaj. Ligji ka të parashikuar deri në 2017-ën që të marrë fund dëm shpërblimi. Ky nuk është një borx i Partisë Demokratike, është një borx i shtetit. Dhe pjesë e këtij shteti është aspekti i majtë. Shpresojmë që do të vazhdojë dëm shpërblimi. Kanë marrë kastin e parë 12.000, afërsisht 12.000 persona. Nga këta 7.000 kanë marrë dhe kastin e dytë. Mund të jetë afërsisht se nuk e kam të sakt, po çdo vit ka pas nga 30 milion dollar. Mirakaj nuk shpreson se ligji ilustracionit të marrë ndonjëherë fuqi me qeverinë e majtë, përsa kohë që e djatha nuk e bëri atë funksional në 8 vite e pushtet. Unë tash jam pesimist, të them drejtën. Jo sepse do vije majta dhe nuk, unë shpresoj atë që djatha që do ta zbatonte ligjin e ilustracionit. Edhe kjo është për të ardhur keq, sepse në mos aprovimin këtij ligji bani që të aprovohen gjykatën kushtetuese njerëz të cilët janë pjesë e krimit të periudhës diktaturës. Që kanë dënuar njerëz. Miraka e flet me rezerva edhe për ligjin për dëm shpërblimin e ishte për ndjekurve politik që mbeti në sirtaret e kuvendit që prej pranverës së vitit të shkuar. Megjithse kanë kaluar 23 vite nga shembja regjimit komunist, shumë ishte përndjekur politik nuk kanë arritur të marrin dëm shpërblimin për vuajtjen gjatë këtij regjimi. Miraka e thotë se dëm shpërblimi më i mirë do të ishte kthimi i pronave. Aty ku ka mundësi t'i kthehet prona dhe aty ku nuk është e mundur t'i kthehet prona, të kompensohet me lek. Vetëm atëherë mund t'i degrosh. Ndërsa vlerëson kreun e ri të Partisë Demokratike, Miraka e thotë se do t'i kërkoj ringritjen e departamentit të ishte për ndjekurve politik në Partinë Demokratike, që për 8 vite nuk ekzistoi. Ne do të marrim takim me zotin Basha për t'i kërku strategjin që ka për të ndjekurin. Njëkohësisht do t'i kërkojmë që në tek Partia Demokratike të filloj dhe të funksionoj departamenti ishte për ndjekurin politik, ashtu si që ka qenë dikur.